që prej pas ditës së të mërkurës ende nuk ka asnjë gjurmë nga dy peshkatarët Dimitër Malia dhe Luan Mema, që janë marrë peng nga shtetasi egjiptian Adel Mohamed Salam bashkë me peshkaregjën Shelepia 2. Autoritetet shqiptare nuk kanë asnjë informacion mbi koordinatat e vendodhjes së peshkaregjës, edhe pse vetë peshkatari egjiptian kishte thënë një ditë më parë se ndodhi në Egjipt. Djali i kapitenit të Anijes Damian Malia dhe djali i pronarit të Anijes Florian Çelepia në një intervistë me Ora News përsërisin apelin drejtuar autoriteteve shqiptare për ndihmë. Ata thonë se nuk kanë asnjë lajm për gjendjen e dy pengjeve, ndërsa gjatë komunikimeve telefonike që vazhdojnë të kenë me Adel Mohamed Salam, nuk kanë mundur të mësojnë asgjë për shëndetin e tyre. Për ekuipazhin nuk ja kam iden fare, thjesht çka kam fol me këtë, kam çu fotot e njërit prej marinarëve, i kërkoj tjetrin sa lek don, ç'a don, nuk na nxjerr. Nuk ja kam iden fare. Asnjë lloj kontakti, vazhdoi të bij telefonit, po asnjë gjë, vetëm fik del. Nuk arrit ta kuptoj. Malia dhe Çelepia thonë se egjiptiani tani nuk po kërkon më shumën prej 70.000 euro, pasi u ka thënë përmes telefonit, të cilin ende e ka aktiv, se e ka shitur anijen dhe ka marrë paratë që kërkonte. Ka qenë që mëngjes, thotë që as lek nuk dua, anijen e kam shit. I them marinarët, sa lek don për marinarët, çka kërkon prej nesh, çka ku të shkojmë, ku të mthuj, na thuj në diçka, çka të bëjmë, çka kena të mundur me bë. Nuk jep as i shenja si gjë. Më hap telefonin edhe nuk vetëm një gjon, kaq. Përmes mikrofonit të Ora News, Çelepia dhe Malia kërkojnë që autoritetet shqiptare të gjurmojnë telefonin për të lokalizuar egjiptianin dhe të kthyer në shtëpi dy peshkatarët e marrë peng. Ja kemi dhënë policisë të zgjidhë, si nuk u gjek ai person. Shkojnë te policia të thonë që çështja i ka kaluar Interpolit. Po nga Interpoli ne që jemi familjarët nuk kemi mundësi ta marrim thjesht një informat. Adel Mohamed Salam dërgoi një ditë më parë edhe foton e një prej pengjeve të lidhur me zinxhir. Çështja po hetohet nga prokuroria e krimeve të rënda, por ende nuk ka të dhëna të detajuara mbi këtë ngjarje dhe mbi fatin e dy peshkatarëve shqiptar.